Ministri e Kulturës Selva Margariti prezantoi dje planin e menaxhimit të integruar të parkut kombëtar të Butrintit. Gjatë kësaj dëgjese në të cilën ishte parashikuar dhe prezenca e kryeministrit të vendit Edi Rama, specialistët e fushës, arkeologë dhe studiues të trashëgimisë për parkun kombëtar të Butrintit shprehën hapta si kundërshtitë e tyre që kishin me këtë plan menaxhimi dhe dhanë sugjerimet që duhet bërë në të. Në terma afatgjatë, ky dokument synon që të ofrojë një qasje të re, duke adresuar çështjet që lidhen pikë së pari me kufizimin e instrumentave të menaxhimit, me zhvillimin e qëndrueshëm, me rritjen e turizmit kulturor, duke parë atë jo vetëm në rritje në numra, por dhe në rritje në shërbimet që ofron, sepse Butrinti tashmë i ka rritur numrat e tij, por problemi kryesor i Butrintit është që të përballet me numrin gjithmonë e më të shtuar të turistëve. Neritan Ceka mendon se plani i menaxhimit të Butrintit është një risi dhe një model për të cilin ai ka luftuar që më herët. Materiali thashë që në fakt me kum pa motor. Pra, nesër ne, nëse ju do merrni një vendim dhe do jepni atyre që dhe do bëni shumë gabim të jeni kryet i bordi. Gjëja më e keqe që mund të bëni është që ministri, sot jeni ju, nesër dhe dikush të dalin kryet i bordi. Drejtori duhet jetë shqiptar në mënyrë absolute, duhet jeni menaxher, por nën drejtor ti duhet të drejton sektorët, tre delë kryesore, që janë ambienti, restaurimi dhe menaxhimi dhe kërkimet shkencore arkeologjike duhet pastaj janë të lirë të jenë pjesë e konkurimit dhe vetëm kjo natyrisht e zgjidh problemin. Ndërsa uron tare, teksa rrëfen eksperiencën e tij si ish drejtor në parkun e Butrintit, thot se Butrintit i mungon administrava, i mungon menaxhimi, pra nuk menaxhohet. Ky është problemi. Dhe këta zotrin, nëse duan të ulin te ky bordi që është sot, absolutisht kush i pengon? Po jo ta marrin në menaxhim ta. Jo. Absolutisht. Krijojmë një trust publik. Gjerak Karaiskaj argumenton se nëse këto projekte që merren si shembuj zbatohen realisht, atëherë Shqipërisë do t'i kushtojë 20 milion euro në vit implementimi i tyre. Nuk është në Shqipëri që i përket Butrintit, është një model, është një model i përgjithësuar i studiuar. Ti merr tash modeli për Butrintin. Hapse të përmendesh se nuk vitë i vendë Butrintit. E vitë që dhe 20 milion euro do të ajnë të vitë. Plani i menaxhimit të Butrintit që mendohet të implementohet nga Fundi Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim pas dëgjesave publike do të miratohet edhe në parlament.